Po nashta nuk e di bash komplet, po 80% po. Më kujtohet që më kanë marrë në pyetje për rastin e granitit, se unë e kam një biznes personal atje familjar. Ne kemi në Rakovinë Gjakovës një biznes familjar, pompë benzinit. Në në atë biznesin gjithë çelësat e kerrit rent a car që e kom marrë unë për para granitit. E për që ata më kanë marrë pyetje, si ka ardhur puna e kerrit, marka e veturës, më doket, u kon Seat. Po më doket Seat, u kon karavan. E për që ata më kanë marrë pyetje, ka ke çfarë kerri aty. Se unë ja kom marrë kerrin granitit në ora 10 më doket në mëngjes. Dhe ky e ka kthy kerrin, kanë 4 e diçka. Kur e kom kryu në ndërrimin që marrë për Prishtinë, po graniti u shka ka marrë vetë. Graniti ardhë te pompa, se unë i kam do myshteri ato që kanë pas rent a car, a mos ma marrë një kerr me qira. Pa tash unë me ditë nuk e di, një ditë para se me ndodhë vrasja. Po graniti në gjë, nëse graniti ka punu te me dru, ka prej dru, u kanë djalë, se ky, unë e njoh se ne jemi Prishtinës, atje kom qenë gjatë punë, këta kanë ardhë, se këta kanë ardhë myshteri kom pasë me këta. Kanë marrë naftë unë. Vetëm pak, granitin e njoh. Veç granitin, tjerë së gjone. Pasi që njëti? Ka blejtë te na naftë. Po, edhe më ka pyet, a mos me thirrë djalin e rent a carit, ma marrë një kerr me qira. Po. Unë ja ku marrë atë kerrin me qira. O ardhën e ka pru prapë në qatë ditë që ku marrë unë, e ka pru në ora 4 ose në 3. E ja ku më kthy atij djalit. Seat, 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 Seat. Jeton, veç pak. I njëjtë, Seat. E ka kthy prapë. E ka kthy prapë. Edhe u shku e ka marrë vetë tani mbrëmje. Po. Kur jo marrë mëngjes. Vetë. Po, sa djalit ja kom pagu unë, se kemi ka lënë parë, më pagu aty qeras, të kerrit. E ka marrë ai pronari kerrin dhe u shku e ka marrë vetë. E tani graniti u shku e ka marrë mbrëmje vetë. E e ke thonë? Njëjtës njëjtës ditë. Po. Kur jam çu në mëngjes me hap pumpën, e kom pa, Graniti. kur jam çu e kom pa kerrin aty. Se është u kanë edhe një autolarje aty. Po. Te pumpa, te autolarje, te pumpa, kapën aty. Edhe ka kalo, e ka fshi, a kalon, nuk e di, e ka qerë që me në pumpë. Mandej kerri ka nejtë një dy ditë aty, me sa e di unë. Edhe ai djali i rentës ka kaluar, një, ne kom thonë merre kerrin edhe, se ky po ai nuk e ka marrë, për arsye nuk e di, se ke po shkojnë shkolla që ka bo. Qa s'di unë për këtë punë. Unë veç i kom pa në derë, e kom pa që punon, e kom marrë qatë kerr, Tjetër sa s'di unë më shumë. Te pumpa ka nejt, o si mirë me neve, se në te pompa i kom gjuhë, si kom gjuhë ta kur në granitin. Se ky ka punu me dru, unë e granit plavën, unë po të ka të zekë, që e procedura. E kom po për dit, me datë nuk e di është. Nuk e di. E kom po të nditën, Samo malo, molim vas. e kom po në vulkanizer. Të nditën e kom po, se ofër këna nejtë na. Para se me arrestu është dytja, po. Unë e kom thonë mrami, se mu qa aja është, qa aja diti bje. Tražim dozvolu. Pompa e benzinit edhe vulkanizeri i ka 2 metra kapën. Ajo ardhë te une që tu këna nejtë për jashtë. Unë jam i vulkanizer. Unë jam shku ta i vulkanizer që tu të për jashtë në konë. Jam i edhe mrena, se kjo s'ka punu aty. Kjo veç ka qëllu që ato ditë se ai pronari pa të mjellë flokët. E s'ka mujtë me dalë, se kjo ka punu me dru. Ka këty kerrin graniti, Më ka thonë, a për lutna, a për thua ti të vjen e ta merr, masi që e ka marrë vetë. Mos të më dëmton me pare, se më vjen me pagua, po kupton? Po na kena bisedu për shumë gjona, se na që të kena nejtë të nditën. Ti veç më vetë për çka, unë të ka të dhejtë. Sa moj men, po kjo më vete a ke fol, unë e pithon që kom fol, se në të nditën kena bolla që atë. Deri në ora 3. Konkretno. Dy raste që ndodhën gjatë ditë tash edhe janë Dragodan, Edhe për këtë rastin këtu që ka ndodhur. Temat kafe, temat kota. Rastin për cilën rast? Edhe ato në Dragodan që ndodhe atëherë. Dragodan edhe cilën tjetër? Të këtyne, që pa Kosovën. Po, unë e kom thonën, shqiptari me lanë grun e me ik nuk e ka tradit. E din që të fjali kom thonë, e që që kanë shumë polici nuk e di. E din, më dal, unë për shembull, po për veti po foli, me kon me gru me thmi, unë isha dal, mua do më vrasë si kisha lanë. Që të llafe në kanë të kafe. Po tash nështë ta ketë si janë si janë. Po, ketë si janë nështë si janë, dikush din me ikë, dikush në qështu është. Po në që kom lexu në media. Po, është e vërtet, se në lexoj media shumë. Unë e kom thonë se në qoftë se është shtetase suedeze, do të bëhet që mos të zbulohet kjo vrasje, edhe kom thonën, sa më kujtohet mua, dhe kështu për memori që jam shumë mirë, për këtë rast kam që me konë se e kam obligim moral, Se është shumë rast i ronë, po, po më thonë Bërnic, prish, e, e din këtë kamera është e udha, Branjevcit. Ka më zbulu rasti, se ka shumë kamera, se në gjona të rrethin, se jemi Prishtinës vetë. Edhe kum thonë, shteti suedez do të bëjë çmos me zbulu për shtetasin e vet çka ka ndodhur. Se është shtet i fortë. Çka kum shkru aty rri mas unë. Zbulohet, ty bën e di për çdo mirë shumë e din, s'po di s'po guxoj as me fol shumë, se s'e di mirë. Qoftë se e kum thonë, i rri mas, çka kum thonë. Po kjo është kohë që sa po. Çto tema na kena bo llaf Po qëndroj pranë asaj Çka kum po, polici. Vëllai çka kum thonë këtë. Mos e bu marak se s'e ndroj shoj hiç unë. Po në pak ma herët i kallzova asaj zonjës prokurore. Je përgjigj domethënë. Po, po i përgjigja i thash e kum marr njerën e kerrin, mi ka dhënë parët e kum pagu, tani është ku ka marr vetë ky. Edhe apet po do më përsërit se a duhet të rri mas. Po kjo është, na kena bisedu për shumë raste. Kjo është Koliko kosh. vremenski? Koliko? Po në atë ditë e kena fol. Jo për këtë rast, po kena fol për shumë raste. Tërë Edhe ditën tash është po përgjigja ju. po S'keni tërë nevojë me po komentu tërë veç përgjigjen e jep, tërë tërë ditën ditën, keni po që të kena ne na. Po nashta e ka përmend, nuk e di. Se këto janë dikon në media këta. Që e rast. Ndoshta e ka përmendur. Nuk e, nuk e marr mend. Granit, da li je spomenuo? Ndoshta e ka përmend pasi që ky rast ka qenë në media. Në për Facebook, në për... Nuk e di. Nuk ndoshta e ka përmend. Ndoshta e ka përmend, nuk e di. Ndoshta nuk, do çfarë të thash, ndoshta ka përmend, nuk e di. Nuk e di. Po po, avokatë faleminderit për përmirësimin, nuk e di pasi tërë ditën kjo Ka qarkullu në- qenë Qatë ditë, që kanë arrestue. Unë jam konë në punë për 7 deri në 3, deri në 3 kom po. Mos se kom po. që Po i thash edhe më herët që shtu. veç pak nuk Unë duke e dëgjuar këto, i thash se ka mu zbulu ky rast, se shteti ja pshur parë dhe zbulon. Cila është pyetja tani? Po. Cila është pyetja juaj avokat? A është Atë ka deklaru diçka Granit Plava, sepse burri i saj pas ka interes mos me e lanë me zbulu. Atë ka deklaru, as të ka deklaru. Jo. Po, jo. Jo, edhe që Kemi është... një kundërshtim, Po, ne po du me- kundërshtim, me veç fol. pak jeton. Po, po. Veç pak po, avokat e kundërshtim. Pyetje pa lidhje. S'ka bëj, bëj absolut dhe neve, po le të riformu, riformulon pyetjen prapë. Pse? Lexoje pyetjen edhe këtë çka ke pyet. Mas pari nuk jo kum drejtu në Granitit, se s'kum ditë kush e ka bo atë rast. Na kena bisedu, e, na kena bisedu për qëtë rast, apo kupton? Po, ne këtë rast. Se në si- ajo që po thotë i bjen që unë kum ditë që Graniti e pas ka bo. Ajo nuk është shumë pyetje pa lidhje. Po na llaf kena bo. Dëgjon, dëgjon, dëgjon. Po se me pas ditë Zotin na rujt. Po, nuk lejohet komente. Po, ama edhe këta do me Na hinë me vetë jemi mirë. avok- Po më fal. Po kjo e bëke si akuzë, se unë Jo, jo, nuk Unë e kuptoj përgjigja çka mundet me i e shkaktu. kom paralajmëru, avokat nuk Kështu që ne nuk kena interes me e inkriminu dëshmitarin. Jo, avokat. A, Na veç jena tu ju referu një deklarate që Ju ka jeni bërë në në cilësinë e procedurën. Po pe di po që tha, ky tha, A nuk i ke thonë Granitit, ajo i ke thonë Granitit unë e pas na ditë. Dëshmitar të tjerë. A keni Se unë pyetje jam- tjera? unë jam Nuk lejohet me gjithë. debati. Lidhje me këtë çështje. Atë ka thonë Graniti diçka në lidhje me atë se nëse ai dyshon se burri vetë e ka vrarë. jo s'm ka thonë. Po mos më ka thonë. Jo, jo, ato përgjigj. Gjatë Më fal. bisedës. Po më më do shumë pa lidhje. Atëherë, nëse Graniti nuk të ka thonë që dyshon që burri i saj ka të bëjë diçka me këtë rast, pse ka pas nevojë me dhonë ju deklarat, qysh e keni dhonë në polici, se burri nuk e len me u zbulu. Mundesh me hesht, mundesh me fol. Jo, në po foli. Nuk e di që kum thonë unë ashtu në polici, e ndalon me hesht. Nuk e di unë, Qysh je ndjekur Granitit ka thonë që burri i saj ka shumë pare nuk e len mu zbulu. E nuk ka thonë, besoj që avokat veç pak. Në një pyetje të prokurorës tha, Granitin e, e, Granitin e njoh, ata tjerë jo. Kështu ka deklaruar si djashtë në proces. Po, po, avokat, po. Po ku si dëshmitari nëse për kanë e pat fjalën për ata tjerë. Për, ju, për ta dytë, si lloj u shpesh edhe në këtë punë, thanë, në atë farë organizerin, çka që. Muhabet që këna bo s'u sen. A, a ka Po, po, pas pe din tjetra çfarë po thot. tjera, tjetër në raport me ditëve tjera? Një, një, kjo ka qenë pak m, veç që u anë, edhe ishte si, nashta si stresat. Që u anë, për shembull, dhe të punë pa ardhur i me ce, Ma kanë- shumë. Ma shpesh po, a muhabet jo Jo, se. përveç faktit se dëshmitari largohet nga salla, në sallë këtu dëshmitari Po, më kujtohet. Më ka bo pyetje policia. Sećate li se izjave samo? Ajo veturë u konë andej rrugës ku punojmë na, domethonë... Ka qenë andej rrugës ku po. punojmë ne? Që aty u konë, unë jam konë punëtor, karosën, çilsat i kanë lonë në punë. Unë kam qenë punëtor? Po. Çilsat i, i kanë lonë, kanë thonë se vjen i merr renta. Qajo vetura e zezë, Seat. Unë e kom pa se i ka grah asaj veture, ata katunit tjetër renta se në një kemi njoft, dhe ma, ma ka marrë mendja se i ka marrë kë. Ata të katunit. Ata të katunit që e kanë rentin, kush janë, hajde? Janë prej Ata që e fshatit, kanë marrë rentin, e dini kush janë? Po të prej pyet. fshatit Kralan. Janë nga fshati Kralan. Mbiemrin nuk e di kështu të saktë. Tash nuk e di kush është a din kryesor aty, po ai rentës ka pas gëzim. A ka qenë dikush tjetër së bashku me Granit Plavën, o fjale kur ka ardhë ta blenë te pompa pije? Ju jeni përgjegj, kanë qenë vetëm do këngëtarë Zhuta. Kështu ki deklaru. Po qenë si je sejoni me dhuni ju, kush e mi Zhutën. A ka qenë dikush tjetër përpos Zhutave aty? Jo, nuk e di. S'kem kuptu. Me lejen e gjykatës dëshmitari largohet nga salla. A ki, më fal, a ki diçka tjetër për me shtu? Jo, s'ka. S'ki asgjë tjetër, mund të largoheni nga salla nëse s'keni tjetër për të shtuar. Ne të të shërbime. Deri dikun, ndoshta po mund të me harru një një s'është e gjatë, po Da li se sećate šta ste izjavili u policiji? Po, deri dikun po, po, mund, mund. Po që sa di deri dikun e di, të sa qa kum deklaru, mund do se kum harru një sena, mund ma kujtu pak, më kujtohet, edhe qa kum deklaru. Por unë i kam thënë që nuk mund t'i lënë fëmijët këtu pasi që nuk kam kujt me ja lënë. A është e vërtetë kjo? Mm, Kjo, ky kur më ka thënë, kjo ka ndodhur pasi që pak para se marrë policia. Po, po, e kuptoj. Po, ama Nuk mund t'i lëni aty. Po. Avokat nëse Jo, unë i kam thënë se nuk Nuk vis. kam Po. kujt me ja lënë. Pasi nuk keni kujt me ja lënë. A është kjo e vërtetë? Një është e vërtetë, ama është edhe thashë nuk nuk vi. Tash, Nuk vi atje, tash e kam dyqanin, Po, marketin është e vetëm, vërtetë, nuk po. vi, tash s'është kompetentë jeme të vi atje. I kom Se s'kam thënë- s'guxoj të vi, shkurt I të kom shkurt. thënë- Po. Domthon ky te vendi ngjarjes është fjala. Nuk vi atje Po. te vendi ngjarjes, po. Edhe unë kam hi prapë në market. Edhe s'e di, ai Besarti nuk e di a ka shku, as ka shku nuk e di. Si ku ku ishi e ma? Po po, në në market, se fëmijën edhe në market. Besarti nuk e di a Po, ka shku. po jo. Ka thonë se kam shkoj, po ka shkua, as ka shku, nuk di. Ashtu, po. Është është e vërtetë. Po, ka një zyrtare policor, ka thonë më të të lënë fëmijën atë në market, nëse të shkoj me Ka një zyrtare. Po. Në ankus. Policore, po, ka thënë, a Ai kom nejt me fëmijë derisa kanë janë kthy. Vetëm që biseda ka qenë me Besartin. Që t'i lënë fëmijët Ju e është drejtuar me fjalët na kam plaçit, po kush na ka gjetë. Po. Po mundesh me siguru trupi gjykues për së afërmi, qysh me ka ndodhur? fjalët na kanë plaçkit, po kush ka na ka gjetë, apo? Po, çfarë? Çka na ka gjetë? A mund t'i tani trupi gjykues? Po. Qysh u rrëfy para juve në imi në atë moment dhe çfarë ka qenë gjendje? Çka të rrëfy para juve? Çka ka thonë? Po. Çfarë ne them? Po, në rregull. Ë, Në në atë momente kom konë në marketën, e kam dëgju një zatë si të thërë të ka që të bërti një farë din, një farë zhurme, kam dalë në derë, edhe kam pa ka ardhë ky. Po, edhe, edhe një ka pas të dy, ka, me dy fëmijë po. Edhe ka thonë se në në ndihmoni se na kanë plaçkit, a mund të thirr policinë. Po, se na kanë plaçkit, çështë. Po, se na kanë Po, plaçkit. tamam, kështu. Në atë moment e ka hi në market, hin edhe ky brenda, është hajde brenda. E mora telefonin, i thash, "Po, urdhë thirrë." Po tha nuk muj se jam i shqetësuar. Tani kom thirrën, po. Se se shumë i shqetësuar, do shumë e konë normal se do kem me konë i shqetësuar. do. Pastaj, I kom thirrën në polici. pastaj i kam thirrë në polici. Edhe i, dhe i tregova çështu se po më ka ardhur një qytetar aty, u ankuat çështu na kanë plaçkit në çet rrugë, filën rrugën. Po doli Valshiqi, po. Po po ndih, po. Ona kam kanë kërkuar me bisedu me këtë me na me na Pasi këtë. po thotë që na ka plaçkit. Ankuesin. Dali Valshiqi. Dali Alshiqi. Qaja pjesë është ashtu thirret, është po di. Është dhe pjesë. Policia, policia kanë kanë kërkuar se me fol direkt apet, pa po ky nuk ka pranu, se është i shqetësuar më tani. Qysh më ka thonë kë edhe kam thonë, Pyetja e dytë është a ju ka treguar Naimi a, a ka pas dikush në automjet përveç fëmijëve? Nuk ka mbet dikush në automjet. Hmm, vetëm pak. E, Kjo ka ndodhur masi që e kena thirr policinë. Në rregull? Po, a mundesh të përgjigjesh? A mund të Po, përgjigjesh? Kjo, masi kena thirrë policinë, s'pari, edhe gjatë bisedës, i kam thonë se tash pas kam plaçkit në u konë që u konë u shku, fëmijat pas kam pshtu. Po, po ka thonë, më ka thonë se kam, jo, është më ka metë edhe gruja në kerr. Tani prapë i kam thirrë policinë, i kam kallzu apet rastin që shtu po thet. Se kjo nuk ka pranu me folë asesi me policinë. Prapë policinë dhe i tregu se çka po më thotë Po. Policia ka thënë largu se jeni në drejtim të orës, që ka shku. Lokali ku punoni ju, a ka kamera sigurisë? Nuk ka pasë. Nuk ka pasë, a? Jo, për fat keq jo. Jo, s'kena pasë, se ka fillimi i punës, s'kena pasë. Ju jeni personi i parë të cilin e kom takuar pas ngjarjes dhe thuajse i vetmi dëshmitar okular në vendngjarje dhe është e vërtetë unë kom ardhur te ju, kom kërku ndihmë. Ju thatë që nuk kom pranuar me fol me polici, por ndoshta e keni fjalën që nuk kom mujt me fol. Ka dallim me pranu edhe me, me mujt. E, pyetja Pra ka dallim mes asaj që nuk ka mund dhe nuk Por është shqetësim, dhe kom po gjendjen se ka po shqetësum. Po. U duk se është shumë i shqetësum, edhe në atë mënyrë se kum, si kum thonë dy herë, dhe fol, fol, edhe se u duke shumë i shqetësum. Dëshmitar, a ju kujtohet fëmija me çfarë gjuhë kanë fol? Fëmija sa kanë, se kur ka fol ky me telefon tam, ka dalë për jashtë, ka nejt fëmija me mu. Edhe ata fëmija kanë fol mes veti, nuk e di se si një gjuhë, edhe kajshin mes veti kanë fol, edhe kanë kajt, sa kajshin edhe folshin mes veti. Ti po më jashtë ka thirr. Më ka thonë a më jap telefonin ta thirrin një familje diçka, nuk di. Nuk di, po. Po na ka thirr, di. Ja kom dhënë, po. Ai djalin e vogël e kom ulë në karrik tem ku shesë aty këtu. Po kurse tjetër nuk e kuptoj gjuhë, nuk e kuptoj. Edhe kajshin, ka folshin, kajshin, nuk e di. Po kur folshin mes veti, kajshin edhe kom dhënë ujë, kom dhënë dim ka pa kus. Nuk hangshin kur vetëm ujë kom dhënë, po. Po. Atë djalin që i madhi, ata tha, aq nuk po majnë komt, po nuk më kemi nejt as në gamë, ja kom qitë një palet këty me soka dhe ulën to, atë voglin në karrik ku shes atë. Si me soka, që se si thënë, po, me soka të vogël, po, një me katër shisha që më pas. A është e vërtetë që unë kom qëndru aty derisa ka ardhur policia, kom qëndru do thot me ju dhe me fëmijët? Po, ata të dëgjoj. Kërkoj që kjo pyetje të kundërshto, të refuzohet për shkak se dëshmitari vet veç u përgjigj që Naim Murseli ka dalë me bisedu me dikon në telefon dhe ja ka lënë fëmijët, përkundër që me polici s'ka pas mundësi me fol, po me tjetër kon po. Po me tjetër kon po. Kësisoj konsideroj që këtu ka dhënë përgjigje që ka qëndru në shitore, por ka dalë pastaj ka folë në telefon Po. me dikon. Vlerësoj që ky është përgjigjur në këtë pyetje. A Po, ka po. kështu avokat? Po. Trupi gjykues refuzohet kundërshtimi i përfaqësuesit të autorizuar dhe jo pyetja nuk na Vet nuk është diçka që edhe pse u përgjigj më lart, Ka nejt, është e vërtet që ka nejt, po derisa ka kur e ka marrë telefonin ta thirrin të afër, atëherë ka shkujt me Sarën diçka me to, po se ku se ku këshir që ka shkujt o s'di. Ka dalë tani kur ka dhënë telefonin ka dalë për jashtë, ka fol po. Po. Po kjo po masi kena thirr policinë. Jo, po. Po kur ka fol telefon për jashtë. Sa ka nejt 5 minuta, 3-4 minuta, s'e di, s'm kujtohet se është e kom marrë me frikë, po. Edhe këtu i prapë, nuk masanej policia se kanë marrë telefon, sa se ku këshyr bre, ka shënu, s'ka shënu, po kur e kanë bërë, kur ma ka marrë policia telefon. Po, që e din që ka Po, fol. po, po. Se po në momente s'kum ditë, se sa kum këshyr telefonin. Jo, jo, veç ajo çka din ti. Tamam, tamam, jo ajo s'është, çka sa ka do. mund me ndodh, sepse Jo, veç s'është. jeni dëshmitar, veç ato që e din. Çka di, çka di, se se ka po. ndodhur realisht. Kur kur ju kom treguar që jam grabitur, jemi grabitur. A ju kujtohet se se çka jam grabitur? A ju kom thonë diçka? Se a ju kujtohet Çka se më ka grabit? Ka thonë se më është grabit telefoni me sa di mos gabofsha, edhe kuleta këtu të personale. Sena që ka me sa di mos gabofsha. Se. Me që ju jeni personi i parë që takuat fëmijët pas pasi ne kemi pasi ne jemi larguar nga vetura dhe me vrap kemi ikur për në drejtim të Shyp marketit pronarit. A ju kujtohet ndo, për ndonjë moment që fëmija e kanë përmend e, e nonën e tyre që është vrarë apo gjak apo. Apo diçka të tillë. Jo, nuk është një, më duket ashtu i gu njoni ka po diçka bëjke aq bam, ka bo po sus. Së dhe nuk më isha ko me bisedoj me ta se s'deshta ti ti na ti foli me ta, dhe kjo është modë, është modë. Po po Çka ka? Desh të bëj aq bam ka kushti, çka po di. Atë e mbaj ke diçka po s'e di. Po s'deshta të hi në atë muhabet që është mos të lëndoj diçka, do të thash kurrgjë kurrgjë. Po po dhe se i thash kurrgjë kurrgjë, në rregull është po. Se desha se ka ndodhur. Po, Por do do të thotë momën e tyre nuk e kam përmend që është vrarë apo diçka. Jo, s'më thonë s'di. Edhe një të fundit, sepse ju ju disa minuta keni qëndruar vetë me fëmijët, edhe kur kom fol jashtë në telefon, edhe kur kom shku me polici në vendngjarje. A ju kujtohet nëse fëmija ju kanë thonë që babi e ka majt mamin apo diçka? Ja, ja. Dëshmitari ma herët theksoi edhe pyetja ju bë e tillë që fëmijët kanë folë suedisht. Po, Dëshmitari tha që nuk e tha E suedisht. kundërshtoni, do të thënë, e kundërshtoni pyetjen Po, dhe kërkoni mu refuzu, pasi po, pasi që pyetja nga vetë i akuzuni ju bë nëse fëmijët kanë folë suedisht, cilën e pohoi dëshmitari. Çfarë gjuhë kanë folur? Po, se se ka specifiku. Së se një gjuhë. Në një gjuhë cilën nuk e njeh. Jo, nuk e njeh. Cilën gjuhë ka biseduar? U deklarua se në një gjuhë cilën nuk e ka kuptuar. Kur dëshmitari deklaroi Dhe përveç që ka dëgju djalin e madh duke thënë diçka bam, diçka më tepër nuk ka bisedu me ta, konsideroj që përgjigjen veç e ka marrë, trupi gjykues dhe na këtu në sallë, dhe kjo pyetje është e tepër. Thot, a kujtohet, a ju kanë thonë fëmija që babi e ka mbajt mamin apo diçka të ngjashme? Jo, jo, s'kam thonë. Jo, s'kam thonë, është e vërtetë, s'kam thonë. Që ju mundu sa do pak t'ja ti shërbej me diçka t'i jepi, po nuk kanë hangër dhe t'i mashtroj diçka se pa isha që të shqetësuar atë fëmija. Nuk kom as desh bisedoj me ta, se jo diçka do të veç. Po. Gjatë kohës sa kom qenë unë me fëmijë, në prezencën tuaj, a ke vrejtur, a kanë pas frikë fëmija nga unë, apo më kërkojshin, apo më, si, si e kujtoni? Jo. Nuk kam nuk kam vrejtur. Jo, nuk kam vrejtur që kanë diçka me këtë. I kam mundu si diçka i kam mbajtur nga të veti, këtë sa kanë kon në market, derisa kanë ardhur policia. Po. I kam mbajtur nga po. Vërtet është. A keni pyetje tjera ne? Jo, faleminderit. A keni diçka tjetër për të shtuar që është e rëndësishme për këtë proces penal, por që nuk ju është Vetëm që ato dëshmi që i kam, që ato që i kam tjetër s'kam, ato që s'kam diçka për më shtu. Jo, diçka që janë shënu po. Po. Jo, s'kam. Qatë kom qenë, qatë rast që kom bo, në kish mujtë gjithkush me bo, se shër një ndalë në dinë, se sen s'kam çka të bëj. Në rregull, ju mund të largoheni nga salla. Faleminderit. Faleminderit. Na sjellë policisë. 2-3 minuta.